Miq të Bardhazisë, ja tek takohemi në të premten tonë të shumë pritur, sepse Bardhazia është si ato dronat që vështron, vështron nga lart, survejon dhe godet atje ku duhet. Jo, po si ata urithët që shikojnë poshtë. Që dronët? Kemi nisur këtë edicion të jashtëzakonshëm të Bardhazisë me lajmin Pse pse? Me lajmin pse pse, jemi në grupin pse pse. Se njerëzit mendojnë ça po thonë këta tani. Po. Një gjë që është e kundraligjshme, e jashtëligjshme. Të gjitha të kundraligjshme janë derisa bëhen të ligjshme. Edicion i jashtëzakonshëm i lajmeve. Doktorët thonë, mos harxhoni kaq shumë para për të blerë rroba. Po kanë të drejtë. Momentet më të bukura të jetës kalojnë lakuriq. Doktorët e thonë se tash. Vazhdon edicioni i jashtëzakonshëm i lajmeve. Konfirmohet nga burimet shkencore se nëse të shkojnë dy ditë ters, patjetër dhe e treta do të shkojë ters po ters. Unë e besoj. E beson, e? Edicion i jashtëzakonshëm i lajmeve. Ekspertët kanë arritur në përfundimin se dashuria është e verbër. Prandaj mos thoni broçkulla se nuk i dëgjon njeri. Edicioni i jashtëzakonshëm i lajmeve, vijon ky edicion maraton lajmesh. Shkencëtarët kanë zbuluar se dita ka tre momente të rëndësishme. O, ça gjumi! O, ça urie! Y, ça ankthi! Ore, do bëhesh serioze tani se për karagjos fare, nuk e di fare. Jeta, jeta, jo unë, jeta, jeta. Na tregoj që këto ndodhinë e bukur tani që... Buzë detit, një njeri i veshur me rroba të bukura, po peshkonte. Po. Ai kapte peshkun, e shikonte dhe e hidhte prapë në det. Pastaj kapte prapë, prapë e shikonte, prapë e hidhte. Anash ishte një i varfër. Ai s'po kapte hiç peshk. Duroi sa duroi dhe i thotë të pasurit. O vlla, po pse hedh peshkun në det, o të keqen? Mua më pëlqen procedura, se për të ngrënë kam plot. Ua, unë i mjeri, vetë pa punë, gruaja pa punë, 7 fëmijë në shtëpi, s'kemi ça të hamë. Ore, po ti s'ke ça të hash dhe ke bërë gjithë këto kalamaqër? E po dhe mua më pëlqente procedura, prandaj. Procedura. Po jo, e tha, i varfri, jo. Nuk e thashë unë, nuk e thashë unë, ishte i varfri. Jemi në bankë. Kur merr kredinë, atë kërdinë, që është o zot i madh, banka të buzëqesh. Si nusja. Ama kur vjen momenti i këstit, banka të buzëqesh si vjerra. Të pse të buzëqesh vjerra? Shikon, ore, shikon si vjerra. Dhe meqë jemi te banka, po. Meqë jemi te banka, është një bankë e cila buzëqesh gjithmonë. Ajo është banka Kredins, që flet gjithmonë gjuhën tuaj, që na beson dhe i besojmë gjithmonë Sepse aty ne kemi gjysmën e mundit tonë, atë që... Siguri, cilësi, shpejtësi, teknologji, i ka të gjitha. Po, tani kthehemi pak. Kthehemi pak. Në vëmendje. Aty ku ishim. A je i marum, ashtu i martum, desha me thanë. Të dyja, të dyja. Të dyja. Që ke i marum dhe i martum bashkë, domethënë. Nëse nuk pi raki, Nëse nuk pi duhan, nëse nuk pi drogë, të dhëntë zoti një bjonde, se duhet të vdesësh nga diçka, o vlla, se nuk mund të ecësh kështu. Ne e thamë, është. Ose bjonde, ose bjonde. Po do vi pas pak atë. Po, do vi pas pak, e presim, e presim. Iu luta Zotit të sillte një person nga më të përsosurit në jetën time. E kur e solli pastaj, dilje gjithmonë gabim. Se ti përsosur, për që të kaq të përsosur një. Babi, si ta kuptoj që një djalë është ai i duhuri për jetën time? Provoj durimin keqen babi. Po si? Po në trafikun e Tiranës, ose te rrethrrotullimi Bradasheshit. Në qoftë se nuk ikën zari, atëherë qepju e molço. Mami, mami. Po. Pse iku babi? Bir, di t'i fshish mesazhet nga telefoni ti? Po, mami, di. E po babi nuk dinte. Ah, babi i shkret. Babi i shkret. Ore, vlla. Ore. Më bën zhurmë motori, ore, i makinës. Ça t'i bëj? Po ti ngri muzikës volumin edhe nuk e dëgjon më tani. Ua, sa i vlonjate. Po. Që gjithë në Vlorë punë kjo. Një studim thotë se toka rrotullohet 30 herë, nëse toka do të rrotullohet 30 herë më shpejt, atëherë njerëzit do ta merrnin rrogën çdo ditë. Çdo ditë ore, gjë fantastike. Si ta bëjmë tokën tani të rrotullohet më shpejt, hë? Po të rrotullohej toka më shpejt edhe paratë do rrotulloheshin më shpejt. Kështu që studimi s'e ka parashikuar këtë. Prandaj rregullojini studimet, bëjini tamam. Shkojmë pak tek dy vlonjatët. Ore lamash. Më ndaloi policia prëm ore, më vuri gjobë. Ça thua ore? Po ça pate? Akuza ishte për tejkalim zgjuarsie, o vlla. Prapë gjoksin, ta. Prapë gjoksin. Doktor, sa kushton totali i dhëmbëve të mia? 7.000 euro dhe të lutem të rrish 2 orë pa ngrënë. Jo, jo, me këto lekë që pagova, s'do ha 2 muaj, doktor, jo 2 orë. 7.000 euro, 7. E thash gabim, e thash 7, shife, 7, 7. Ore, do më lësh të vazhdoj. Po se, kaq duan ta, 7. Për italianët është më pak, s'ka problem. Po. Aq sheqer i kishin hedhur mjaltit, sa edhe bleta u bë me diabet, ore. Vazhdo, i dashur. Faleminderit e dashur, dje ia kaluam shkëlqyshëm bashkë. Ua, po ne dje nuk ishim fare, s'u takuam fare. Pikërisht. Babi, më ndihmo pak të bëj detyrat. Më thuaj 5 kafshë që jetojnë në polin e veriut. 3 arinj dhe 2 foka. A më lodhe shumë. Përse gjuha që flasim ne quhet gjuha e nënës? Po kush ia jep radhën babait për të folur? Ca rriza? Shpirti, ku je shpirti? Në kafe, zemra. Ua, në kafe pa mua? Po si të shijon ajo kafja pa mua njëherë? Ke të drejtë, zemra, nuk më shijon, kam marrë birrë. Në Amerikë thonë, para se të flenë, gjumë të ëmbël, zemra ime. Kurse në Shqipëri para se të flenë the, e mbylle derën moj. Kjo është për femrat. Edhe sikur të ketë ilaç kundra inatit, femrat nuk e blejnë pikërisht nga inati.